Dikush një gjakovar e kish pas shkru një status, status mas deklarimit tem, e kish shkru, kish shajt, edhe kish thonë, na gjakovarët veç qëta e patëm dhe sa na mur Drenica. Vullnet, qarkullon dhe një barcoletë, s'muj pa ta tregu. Po, hajde. Në momentin kur u deklaru Vullneti, thanë ish presidenti Thaçi në një mbledhje në Drenicë, ndër tjera po ju thotë unë, burra, qytetarë, gjithçka që pata mundësi e bana. Në punë ju kam shti, asfaltin ja kam shtru, ujësjellësin, të gjitha tjera, thot, gjakovar s'muj m'ju bo. E njani prej publikut tha, vallaj president tha, veç a ekziston Vullneti se edhe gjakovar bohemi. Jo, une kom një... Bakall! Une kom një... A je këtu? E kom një dhe një fare tjetër, e kom lexu masanej një status ma ka dërgu dikush, dikush një gjakovar e kish pas shkru një status, status mas deklarimit tem, e kish shkru, kish shajt, edhe kish thonë, na gjakovarët veç qëta e patëm dhe sa na mur Drenica. Po, qëta është jena 8 me 2 më duket me gjakovarë e kena thonë, se ka met në veç edhe teatrin ja marrë, teatrin e las kena.